Me organizatat jo fitimprur se zhvilloi takimin e rallës kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë Shkodër, një nga shqetësimet më të mëdha që ata ndan me Bushatin në këtë bashkëbisedim, ishin dyert e mbyllura që në këto 6 vite kanë gjetur në Bashkinë Shkodër, duke kërkuar që kjo situatë pas 6 marsit të marrë zgjidhje, ata shprehen gatishmërinë e tyre për të qenë partner në ndërtimin e planit strategjik për qytetin. Më kollaj hyet në komisariatin e policisë që është shumë modern sepse në Bashkinë e Shkodrës. Nga ato drejtorit, janë bërë disa, është bërë një qerë dhe marimangësh aty që s'dijet se që bëjnë, si punojnë edhe tek punojnë. Qena qytetit, pjesa trotuarit mes gjamis edhe turizmit, është kthyer në parking autobusesh. Të na thirrin turistat të shumë të kisha thanë, ndryshe mëse zbashku të bëjnë me planin strategjik që është i zhvillimit. Shumë prej donacioneve kanë hub në qytetin e Shkodrës sepse nuk kanë gjetë dyrë të hapuna nga njësitë e qeverisë vendore. Dyrët kanë me kanë të hapuna çdo zon, do të ndëgjohet fort, sidomos zona juaj. Tan ne këto e dina që qytetë këtheve këshillin bashkëqe institucion. Rëndësishme që mos me kanë hermetik. Ky paracaktimi i dy koncerteve me 45 milion, me 25 milion në këtë vend ka është varfër. Kur asnjë invalid s'ka pa një përkrahje një herë për pushtetin tonë. Të paktën një herë. Mu më çudit, më skandalizon. A shkriu një ftohtësi e jashtëzakonshme midis pushtetit lokal dhe shoqërisë civile. Unë s'kam shumë mu taku një herë me kryetarin e bashkisë. Unë nuk ma përgjigj asnjë telefon, nuk ma përgjigj një email. Pasi i dëgjoi dhe mori në konsiderat shqetësimet e tyre, kandidati Bushati garantoi se Bashkia Shkodër në drejtimin e tij nuk do të vendos bariera me askënd, por përkundrazi, këto kontributor do të jenë partnerët kryesor në zhvillimin e Shkodrës. Gjithë bashku të fillojte unë, edhe ju, ju kërkoj të monitorojmë drejtimin e Bashkisë Shkodër. Më pëlqej shumë fjala marrëdhënie që u përmend disa herë për jush, që do të thonë me marrë me dhënë, pra jo me marrë me marras, me dhënë me dhënë, po me marrë me dhënë. Transparenca dhe një bashki hapur me të gjithë janë modeli punës që premton pas 6 marsit kandidati demokrat Xhemal Bushati. Arti dhe kultura do të kenë një zë të fortë në Bashkinë Shkodër, ku së bashku me komunitetin e artistëve do të ndërtojnë planet më të mira të punës që zgjidhin problematika që sot hasen. Ky ishte premtimi që dha kandidati i Partisë Demokratike, Xhemal Bushati, ndërsa vizitoi mjediset e Galerisë së Arteve, ku u prit nga drejtuesi Saj Fatmir Juka. Shkodra do të ketë Muzeun e Artit në godinën që sot është Këshilli i Çarkut, tha Bushati gjatë këtij bashkëbisedimi. I shikoj jo si mund të shohin dikush si djathtë si të majt, i shoh si artista dhe kërkoj bashkëpunimin e të gjithëve për Shkodrën, për promovimin e qytetit ton, të bashkisë ton. Kam një projekt, ndërtesën e Këshillit të Çarkut, do ta kthejmë muze për artin. Më shumë mbështetje financiare dhe promovim për artin në tërësi, premtoi kandidati Bushati në mbyllje të kësaj vizite, ku pa nga afër edhe ekspozitën e fundit që ka qelur Galeria Arteve në Shkodër.